Unioni i Bizneseve Shqiptare në Gjermani këto ditë kishte kuvendin e jashtëzakonshëm zgjedhor, nga i cili u zgjodh kryesi i re për një mandat të ri 2-vjeçar. Pjesëmarrës në këtë kuvend ishin një numër i konsiderueshëm i përfaqësuesve të bizneseve shqiptare, të cilët kishin ardhur nga e gjithë Gjermania. Pandemia 2-vjeçare, sikur në secilin veprimtari tjetër, ka penguar edhe projekte e punë të Unionit. Kjo u potencua edhe nga udhëhecit, të cilët thanë se megjithatë, pavarësisht kësaj, aktivitetet kanë vazhduar aq sa janë krijuar mundësitë. Unioni vazhdon të ketë plane e projekte goxha ambicioze. Ish-kryetari Nazmi Viqa mori besimin antarëve për ta udhëhequr Unionin edhe për një mandat të ri 2-vjeçar. Ai falenderoi antarët për besimin e dhënë, edhe pse tha se kjo është një përgjegjësi e madhe për të, duke pasur parasysh edhe angazhimet e tjera. Këtë mandatin e dytë e kum mendu shumë, se natyrisht që unë e kum dashur me dhënë mandatin edhe mirë, po ka qenë kërkesë shumë antarëve edhe kryesisht të vazhdojmë edhe një mandat. Pasi që na deri më tani nuk kemi mujt, edhe për shkak pandemisë, po s'kemi mujt shumë u organizu, ashtu është. Edhe me dalë aty ku Unioni duhet me dalë, mirë, po ideja ju në ka qenë që ne kemi bo një staf dëmo operativ, menagjus, edhe të bazun që stafin edhe nërsin edhe punën që e bojnë ta, që edhe që kanë me bontarën, besoj se Unioni ka lënë në një tjetër nivel, edhe pak a shumë na i lehtoi, na i morë neve punët operative, kështu që kjo ka qenë arsyeja, edhe unë i falenderoj të gjitha anëtarët, të gjitha që më kanë propozuar dhe më kanë votuar 100%, që për mua është pak një ngarkesë, mirë, po e bëj me shumë dëshirë se edhe e di se çka kam qenë rezultati. Antarët e Unionit kanë zgjedhur për drejtor ekzekutiv Fadil Abdullahun, i cili në kuvend prezentoi strategjinë 2-vjeçare. Ai tha se brenda kësaj periudhe i kanë disa prioritete që presin të realizojnë. Neve kemi synim 4 qëllime këtu në Union. Një do të jetë ndërlidhja, gjithsesi networking, urat lidhsen mes antarëve që i kemi këtu. Pikë tjetër do të jetë përfaqësimi dinjitas edhe profesional i afarestëve tonë që janë pjesë e Unionit në institucionet, të fillu nga komuna, republika, deri në federale, në këtu në Gjermani. Pikë shumë e rëndësi është shfrytëzimi i momentumit aktual në zinxhirin e furnizimeve, dhe me thonë kompanit që i kemi në Kosovë, tash ju ka është kryu prodhusa për shërbyse, është kryu një momentum që ata të futën tregun Gjerman. Edhe këta mund të abojnë me një bashkëpunim shumë përmes unionit, përmes zyreve tona, zyres tona që të kemi në dërlidhëse në Prishtin, në Tiran ma vën, edhe në Shkup. Në kuvend u fol shumë edhe për mundësinë e kthimit të këtyre bizneseve me investimet e tyre në Kosovë, por edhe në vendbanimet e tjera shqiptare. Afaristi i suksesshëm dhe humanisti, njëkohësisht edhe antar i nderit i Unionit, Lazim Destani, tha se këtë e kemi obligim. Ai është shembulli konkret për këtë çështje. Shumë herë edhe va përmendi miqve miu, apo kur jemi në rjetet apo në Unionin e Bizneseve me shumë biznesmen, se duhet të pranojmë se ne kapacitetin që ka kemi, atë mundësin që ka kemi, dhe thotë të akuim si me pas obligim, si me pas detyrim, të ashlysh një borç, një detyrim ndaj vendlinjes, ndaj adheut. Ne si mos mendojmë edhe për vendlinjen, apo për rinin tonë, që ka i kemi poshë, mundohen me atë mundësin e funit prindet të shkollojnë, të studiojnë, e jo të na hikin edhe talan vendin vetë, po të vabëjmë të mundshme atje të punsohen edhe të gjinë veten në vendlindje. A ka kapacitet, a ka potencial edhe a mundet me u bo kjo qoftë dhe përmes Unionit? Besoj se një pjesë i takon edhe Unionit. Këtu Unioni sa e di unë është një numër i madhë i antarësive. Shembull konkret i kthimit me investimet e tyre në vendin tonë janë edhe afaristët Uk Blakaj dhe Mentor Shehu. Ata kanë bërthirje që edhe të tjerët ta bëjnë këtë, duke qenë se sipas tyre mundësit dhe fitimet janë të mira edhe në Kosovë. Unioni duhet ndryshoj, po edhe unë bashkë me Unionin, pse jam antar, që ti qasemi ekonomisë e vendit tonë.
dhe... Mi këthuj sytë ka ekonomia në vendin tona? Mi këthuj sytë ka ekonomia, mos gjumë nga gjumë në këmë thonë edhe disa herë, sepse nuk gudzojmë, na me thonë, nuk gudzojmë më investu në vendin tonin, nuk gudzojmë më shku në vendin tonin, na këto nuk gudzojmë e full, duhet të jemi konkret, duhet të jemi të bashkum, e sidomos në investime strategjike që të futemi në vetë. Dhe jo të vinë investorët huj dhe të një tankohem ne, na ka ardhë këj, na ka ardhë aj, nuk është ashtë të majtë të një, sepse është interesi edhe jyni, po është edhe mira e vendit tonë që do të zhvillojmë një ditë ekonominë e Kosovës, Shqipërisë, apo Macedonisë Vereftë, ku do që ndodhen shqiptarë. Sa ma shumë që të punojnë firmas shqiptarës bashku, mirë po të mendojnë edhe për investimet Kosovës në Kosovë, se nuk është që s'ka profit edhe në Kosovë. Nëse na shkojmë si biznesmenat të Gjermanisë ose antarë të Unionit në Kosovë, ka me pas shumë a shumë suksese edhe në Kosovë, edhe në vendlinjën tonë. Edhe antarët e tjerë të Unionit folën për projektet dhe punët që e presin këtë organizatë rëndësishme. Unionit do të punojmë pak ma shumë, për hakte do të formojmë antarësinë, mbledhjen e antarësisë, investimet që do të merren edhe me qëllim edhe në Kosovë, kështu që pritet një armë shumë e mirë. Sa do zgjat kryesia e Unionit, antarët të cilët kanë kontribuar shumë, kanë bërë shumë për Unionin dhe mendoj dhe uroj shumë që ato idet dhe planet dhe projektet që kemi bashkëhesht të qëmë aty ku edhe antarët të tonë në besun sëtë premtimin që sëtë në dhame. Unioni është shumë rëndësi të gjitha ato të mirat të cilat këta i posedojnë ose i kanë kontaktet që së shpeti ti afrojnë në biznesin kosovar, në Kosovë, Shqipëri, po ashtu edhe në Macedonia të ku jetojnë shqiptarët. Unioni Bizneseve Shqiptare në Gjermani është organizatë që është themeluar 9 vjetë më parë me qëllim të bashkimit të bizneseve shqiptare në një organizatë duke pas parasysh rrjedhimin, bashkëpunimin dhe realizimin e projekteve të përbashkëta. Nga ky vit, Unioni e ka zyren e vetë edhe në Prishtinë, ndërsa shumë shpejt do të hapen zyret edhe në Shkup e Tiranë.